Si nuk humbën asnjëherë këto kaçurelat e tua të bukura, që në daljet e tua muzikore dhe deri sot që të kemi kështu në një lidhje në Skype. Këto kaçurelat e mia më kanë ardhur prap këtu në Amerikë, të them të drejtën, sepse këto kaçurelat e mia kishin humbur një kohë gjatë, kur isha unë në Shqipëri. Kishin humbur disa vite, sepse unë mësova duke shkuar në parokeri, si në Shqipëri, nuk rri dot pashku. Jam duke u marr vetë me veten, jam bërë me qërpik, jam bërë me flok. Me qërpik, me flok, me të gjitha. Po.